de zile și de limba... Mi-am super puște. Și eu și fiica mea Ionca. Është një farmyre e paledzushme. Komuna Prishtinës i ka unifikuar gjitha këto dokumente dhe një farmyre përveç asaj më të tjeshëm. Pjesa më e vështirë dhe që unë konsideroj që është ma sfidusja për komunën e Prishtinës, nesër kanë më qasë në komunën e Prishtinës, në vefaqën e komunës e Prishtinës dhe vetëm me një klik kanë me mujt me dhe sot veç është funksionale dhe nuk mund tjetë më ndryshe. Dikon prej mujit nëntor të vitit 2018, Komuna e Prishtinës ka qitë 4 herë në tender këtë kompani dhe për të 4 herë, përshili është një pjesë ose një insert prej vefaqës të Komunës e Prishtinës, është anullu për shkaqe të ndryshme, nuk kanë qenë konkurentët të cilët i kanë plotësu kushtet dhe kriteret së fundin, ndërsa 3 herat e kalume nuk ka pas aplikantë të mjaftushëm. Kështu që për të 4-të herë, po e them edhe një herë prej nëntorit të vitit të kaluar, nuk ka mujtë të përzgjidhet kjo kompani. Në së fundmi kemi marrë një lajm që Ministria e Ambientit dhe Planifikimit Hapësinor do na ndihmoj, shpresoj që kemi me vazhdu kësisoj. Profili, hartimi i profilit të komunës e Prishtinës paralelisht të shponu si në plan zhvillimor komunal, po ashtu dhe në hartën zonale të komunës e Prishtinës. Deri në momentin kur vjen vendimi për shqyrtimin publik të planit zhvillimor komunal, atëherë këtu ndohen rrugët e këtyre dy planeve që nënkupton se pastaj vazhdohet vetëm me hartën zonale, e cila dalin kushtet edhe kriteret zhvillimore prej këtij plani zhvillimor komunal. Por me fillu një dokument të planifikimit hapsinor, tash edhe njëherë duhet njihet gjendja ekzistuese që ne e kemi aktualisht. Me tenderin e fundit që ka shkuar në janar të këtij viti, teritori i komunës së Prishtinës, përkatësisht zona urbane e saj, diku 90% është mbuluar me incizime gjeodezike. Që do thotë, gjendjen reale në pjesën e zonës urbane të komunës së Prishtinës e kemi të mbuluar 90% me incizime gjeodezike. Shtatori nuk është jo real, ajo çka e kemi thonë për me përmbyll. Njëjtë mendoj që nuk është edhe bash i thjeshtë që gjithçysh në shtator, më shumë i kisha dhënë prioritet cilësisë së dokumentit të cilin do të aprodhojmë, se sa afatit a është një muaj, dy para apo mas, si pas mendimit tim. Nuk po du do të të me mbajt në i falë ligjerate këtu, po besoni që është një për dokumenteve ma transishme, jo të këti mandati, po menoj që është të disa mandateve bashkë. Ju e keni pa kur një plan regulus hartohet sa kohë në merë, për një lagje, për një pjesë të qytetit, ne këtu kemë plane regulluse të cilat i kem që para 7-8 vite jënë të prunë kuven të shqyrtu e të këthy, e tash jem duke folë për një plan regulluse për krejtë qytetin. Harta zonale në përkëthem do të tëtë plani regulativ i Prishtinës për 8 vite të arshme.